ligja radhës. Selam aleikum, hoqë nderuar. Desha ty pës se si mund të kuptojmë nëse ngjarjet që na ndodhin në jetë janë sprova për ne apo ndëshkime për shkak të gjunave tona. Për shembull, kur përballemi me sëmundje të ndryshme, qoftë te veta jon apo te fëmijët tonë, humbje të pasurisë apo fatkeqësi të tjera që për ne nuk janë të dëshiruara. Allahu i ruaj nga çdo e keqe. Aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuk ka ndonjë shenjë përcaktuese që dikush prej besimtarëve, se për robët e Allahut, ta dinë se që kjo sprovë që ka ardhur, a është sprovë, a është dënim. Kjo është çështja e parë. Nuk ka provë, argument të përcaktuar se nëse është kështu, është sprovë, nëse është kështu, është dënim. Nuk ka argument. Në natyrën e besimtarit është mendimi pozitiv. Dhe ne duhet në përgjithësi, sa herë që na ndodhin sprova, me mendue se Allahu është të na sprovu, mos me mendue keq për Allahun se Allahu është të na dënu. Sa në çdo fatkeqësi që na bjen, ne duhet me shku te ana pozitive. Ana pozitive është që Allah është të na sprovu. Për shkak se sprova të kthen në besim, të forcon, sprova t'i fal gjunaat, sprova t'i rrit drejgjet, sprova të ashton shpërblimin e tjera, dhe me thonë prej sprovës ka hajr. Për dënimit, s'ka hajr, dënimi është shërr. Tash, cilën anë du të me anu e besimtari du të me anu të ana e sprovës. Ajetet janë të qarta në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se çdo e keqe që na ndodh për shkak të gabimeve që na bën. Edhe nëse e ka qu Allahu subhanahu wa taala dënim, ti veç dush më kthye me këshir, mos ke bona e senti se bash. Për çfarë s'ka ndodhur kjo? Se Allahu po thotë çka do e keqe që ndodh me makeseve, e dikum, e keni bë vet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë hadith çka do e keqe që të ndodh, mos e mallkoni, mos e akuzoni kërkon vetën e juve. Do thotë mos më kthye dënimin atë Allahu, po më kthye edhe nëse është dënim, më kthye më thonë unë kam bërë diçka gabim se mos më pas bërë diçka gabim se më kish ndodhur. Në një transmetim të saktë njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabi, duke punuar në pazar, në treg, e ka bën një lëshim të shikimit edhe ka shikuar haram gjatë kthimit diçka është gërvish me një shtag shumë në kry. Edhe ka shku të pejgamberi sa më ka tregu ngjarjen, pejgamberi sa më ka thonë e ke bërë gjunojnë, e ke marrë dënimin. Do thonë që shtu duhet besimtari me llogarit edhe nëse vjen dënimi. Ka ardhur dënimi, çka puna bën Allahu, s'është kështu. Mund të kom bërë diçka nëse më ka ndodhur një keqe. Por në përgjithësi besimtar duhet me llogarit çështjet sprova, jo dënime. Për shkak se dënimet nuk janë ato që duhet me dhënë na Allah subhanahu wa taala në mënyrë që me kriju mendim të keq për Allahun. Edhe nëse ndodh diçka që mundet të më konsiderim, gjithashtu apet do të më kthye te çështja jonë, por në përgjithësi do të më marr se sprova, e prej sprovave ka hajr, Allahu a'lam.